Lutje pas namazit të pasdites, ikindisë. Faljen e mëkateve ia kërkoj vetëm Allahut, përveç të cilit nuk ka Zot tjetër. Ai është i Gjalli, i Përjetshmi, i Gjithëmëshirshmi, Mëshirëploti. Zotëruesit të madhështisë e nderimit i lutem të pranojë pendimin tim. Pendimin e një robi të vogël, të nënshtruar, të munduar, të mjeruar, të përulur, punëtor me mëditje, i cili nuk ka fuqi t'i sjellë vetes as ndonjë dobi e as t'i shkaktojë ndonjë dëm. Nuk ka fuqi as të vdesë e as të japë jetë e as të ringjallë pas vdekjes. O Zoti im, me Ty kërkoj mbrojtje prej shpirtit të pangopshëm, prej zemrës që nuk nënshtrohet, prej diturisë së padobishme, prej namazit që nuk ngjitet lart dhe prej lutjes që nuk dëgjohet. O Zoti im, Ty të kërkoj lehtësim pas vështirësisë, largim të pësimit dhe mirëqenie pas shtrëngesës. O Zoti im, çdo mirësi që kemi është vetëm prej Teje. Nuk ka Zot tjetër përveç Teje. Vetëm Ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para Teje pendohem.